Letër njoftimi digital pritet të jetë dokumenti i radhës virtual me të cilin do të pajisen shqiptarët. Ky propozim, reflektuar nga Ministria e Brendshme në ndryshimin që i është bërë ligjit për letër njoftimin elektronik të shtetasve shqiptar, është hedhur tashmë për konsultim publik. Por çfarë është letër njoftimi digital dhe për çfarë do të shërbejë ai? Identiteti digital si një mjet që mundëson njohjen e një personi në ambientin digital përfshin informacione personale si emrin, datën e lindjes, adresën dhe të tjera të dhëna të rëndësishme, duke krijuar mundësinë e sigurimit të një përputhje të lartë të standardeve dhe sigurisë në të gjithë vendet anëtare për të lehtësuar lëvizjen dhe komunikimin nëpërmjet platformave digjitale brenda Bashkimit Evropian dhe për të forcuar sigurinë dhe mbrojtjen e të dhënave personale. Megjithatë, pajisja me këtë dokument të ri, i cili u mundësohet personave mbi 16 vjeç, nuk e bën të pavlefshëm letër njoftimin fizik aktual. Letër njoftimi mund të jetë në formë elektronike ose digjitale. Në çdo rast, shtetasit mund të zgjedhin për të pajisur me një nga format e letër njoftimit ose mund të pajisen njëkohësisht me letër njoftimi në të dy format, elektronike dhe digjitale. Ekspertët kanë argumentuar se miratimi i këtij projekt ligji do të përmbush objektivat e qeverisë në drejtim të identitetit digjital, duke standardizuar identifikimin e qytetarëve në nivel europian dhe implementuar një identitet digital të përbashkët, i cili mund të lehtësoj komunikimin dhe bashkëpunimin me institucionet dhe bizneset europiane. Gjithashtu, një identitet digital i përbashkët mund të ndihmojë edhe në luftën kundër krimit të organizuar dhe mashtrimave.